Pas kira blejt mirë si vini video në re, sot kena me folë për settingsat e Ronin S. By the way, nuk ka lidhje se çfarë Ronini ki, mundesh me pas Ronin S, S2, S3 ose tjetër firmë gimbals, po ne po bazojna më shumë për Ronin sot. Arsyeja që tema në gimbal është me marr lëvizje sa më smooth ose sa më të buta, që me dorë nuk mundesh me arrit. Po tash çdo gimbal e ka edhe mënyrën e vet se çysh me i bë çatë lëvizje më të buta. Për shembull, i ka do settingsa që ti duhesh me ia ndryshu në appin e tij. Nëse e ki veç Roninin, po besoj që e ki edhe appin, që mundesh me marr prej App Store, që e ka emrin DJI Ronin. Edhe tashun për momentin e kam kamerën në Ronin të vënume edhe jam të e gjiru qëtë video. Kështu që nuk më isha me qitë qëtu për bol, se tani edhe telefonin do isha me gjiru, po telefonin vyke e mundzoke. Kështu që e lash Roninin që aty edhe thashti u kalzoj juve settingsat e me se që shikon bo. Këtë video kom mujt me bo ma herët, po nuk kom desh për shkak që kom desh me i përvuq të settingsa në momentet që gjiroj video edhe për tjerë edhe për veti. Edhe kom po që qëta settingsa po më kryjnë punë shumë edhe po janë tamam smooth që me morë një video sa ma cinematic, kinematike. Këto settingsa unë i kom kombinu prej tutorialave tjerë që a i kom këqyr edhe mu kam përshtot mu. Unë s'po të me i bo kretë si kur të minjat fix edhe mos me ndryshu korë, se kjo mundet me ndryshu për se cilin person, po t'i kalzoj se qëfar janë të minjat edhe cilet janë të funksionu për mua. Tash pe hapum appin, që është DJI Ronin, edhe po konektumi me Ronin. Nëse nuk e keni konektuar, që klikoni connect edhe që ku është unë veç e konektume. Tani na kena me shku te çto user profile. Edhe çto kena me bë disa ndryshime. M-nishi është për shembull te gimbali ku e keni aty numrin 1, 2 dhe 3. Tash për M-nishin unë e kam pen follow. Do me thonë, mu i veç me ndjek onash. Nëse e uli gimbalin ose e ngriti, nuk e ndryshon te numri 1. Edhe tash te pen follow e keni mundësin ju me e bo slow, medium, fast edhe custom. Nëse i bani slow, Ronini automatik e përcakton si për nga dal, po nuk e den se sa, ose mediumin ose fastin, kështu që unë e kom vendos me i bo custom edhe me i bo vet. Tash të të trijat, unë e kisha bo pak ma ka minimumit, dhe më thonë dikon 25 i kisha lëm të trijat njët. Qka është follow speed? Follow speed është momentin që ti jetu e ndjek dikan, a i këthe në ndjath, ti për shembull e ndjek në ndjath. Që është se sa shpejt për reagon kryet e kamerës me lëvizjet poshtë që i ki. Nëse këto e lojna në maksimum, do me thonë momentin që na e këthena, këthet edhe kamera me njëherë. Po, nëse e lojna pak ka minimumi, i lojna që me thonë shqip pak luft, edhe na e lëvizim dorën, tani kjo kthehet ka dole. Edhe këtë do më thonë për mi po sa ma but, është me lënë ma pak. Deadband është ma so ku e reagon kamera kur të lëvizim stickin. Do me thonë, nëse e kishum lënë deadband 10, i bjen që na e kena këthy stickin, edhe mas 1 sekunde 2 janë i stu këthy kamera. Nëse e lojna low numrat, momentet që e kthejna, kthehet edhe kamera. E këto unë ja kom lënë krejt dysha, ju mundi me saktu cilën doni, po unë ja kom lënë krejt dysha që jo bashkë me njëherë me reagu, po pak masanaj. Një farë delay me pos mes tëne. Tani push mode e kom bo push, pan and tilt. Push mode është me shty kamerën me dorë. Do me thonë, nëse e ki kamerën me një pozicion, mund është me ullë me dorë, manualisht, ose me e këthy edhe nuk është që e prish gimbalin, më stanin. Nëse e ki selektu me shta normal, por nëse e ki off, atër nuk ban me prek me dorë, kryet e gimbalin. Stan user profile për nishin, për M2-shin, tash qëta unë e përdori tankohen qëtë M2-shin, nishin e përdori pak marol. Tash M2-shin e përdori si pan and tilt follow. Do me thonë, momentit që unë e kam gimbalin dorë, edhe kur te këqoj gimbalin për pjetë, ullet kamera, po edhe kur te këthejt një të nko. Në mund të dyjat i kam në levizje, edhe këta unash. Edhe follow speed e kumulon 26, 16, 17. Dhe më thonë, edhe kjo pak ma ka minimumi. Deadband, njëtë sikur M-nishin, edhe sensitivity e kumulon medium. Dhe më thonë, me reagu gimbali një farë mesatare. Jo bashkë shumë ka dole, po edhe jo shumë shpejt. Edhe push mode e këmbo një t'insan. Të mundë se du në herë me ndreq kryet se qysh për më pëlqenë mu, mu i me shty me dorë onash edhe te push për pjetë. Se ka mundësi që kur te marrsh gimbalin safety, by default mund është me post ose kit maksimum ose veç të regullu me qashto. Edhe momentin që pe leviz gimbalin po të kthejet shumë shpejt edhe nuk pedim pse, edhe nuk po nalët mirë, dhe më thonë, gjithë sem për reagon shumë shpejt edhe nuk po të pëlqen. E prandaj, pjo kalzaj që të settingsa. Edhe M3-shi është, Edhe M3-shin e pot se klikova pa hiri, shkon kamera për pjetë kur bëhet 360 roll. Këta me ju thonë drejtën, halo nuk e kom përdor me naj video që më ka vyjt. Dhe më thonë e kom provu si opcion, ama nuk është që kom gjithë në farvene ku me e përdor. Okej, nëse të kenë settingsat e Roninit tem, nëse ju ka pëlqy video, bënë like, po që dënë në mi bashku channel për sa ma shumë kësi video, bënë subscribe, edhe mos harro shkruaj në koment për na ide tjetër për tutorialin e RS. Peace out.